Kushi fiton zgjedhjet në 25 prill, analisti njohur nga Kosova bën parashikimin surpriz. Edhe pse nuk i kanë ndjekur shumë zhvillimet politike në Shqipëri në prag të fushatës elektorale, analisti nga Kosova Enver Robelli thotë se Shqipërisi nevojitet një cilësi më e mirë qeverisje pas 25 prillit. Ndërsa për këtë do të jenë qytetarët shqiptarë që do të vendosin me votën e tyre, Robelli thotë se të paktën të organizohen zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe mos të jenë një dramë si në të kaluarën që mahniti votën për keq. Teksa Rama kërkon një mandat të tretë, analisti thotë se Partia Socialiste është konsumuar në këto dy mandate. Sipas Robellit, majoranca socialiste ka më shumë fasad se sukses. 8 vitet çdo parti e konsumojnë, në këtë pikë deri diku është dhe Partia Socialiste, sidomos me mungesën e gatishmërisë për të korrigjuar gabimet, nga njëherë dhe me këmbgulje kryeneçe për të prezantuar si suksese ato që janë dështime. Shumë gjëra mua më duken më shumë fasad se suksese të vërteta. Shihen tendenca autoritare, një kontroll i palejueshëm, pjesërisht qesharak ndaj medjave, një protagonizëm i ministrave në mediat sociale që është qesharak. Ministrat presin dhe nga stafi a do t'ju bëj pëlqimet që bëjnë. Është populizim i klasit të tretë që nuk sjell asgjë. Ndërkohë që nga Shqipëria po largohen shumë njerëz profesionistë, e kam dëgjuar Ramën që jep përgjigje mjaft cinike, se ky është një proces që nuk mund ta ndalim pasi edhe italianët po ikin. Ne nuk kemi nevojë të qajmë halle Italisë se ka 70 milion banor. Ne kemi Shqipërinë dhe Kosovën. Rama dhe Kurti janë zgjedhur për të zgjidhur problemet dhe hallet e qytetarëve që jetojnë aty, dhe jo për të shikuar me indiferencë se si po ecin punët, tha Robelli.